Të dypunësuarit që deri në vitin e kaluar nuk plotësonin deklaratën e të ardhurave individuale nga paga, si ç'bëjnë të punësuarit me pagë mbi 2 milion lekë në vit, do të duhet ta bëjnë. Me ndryshimin e ligjit për tatimin mbi të ardhurat që ka hyrë në fuqi në janar të 2020-s, do duhet që brenda datës 30 prill 2021 të dorëzojnë deklaratën vjetore të ardhurave nga pagat dhe shpërblimet që kanë marrë gjatë vitit 2020. Janë mbi 88.000 persona që për gjatë vitit të kaluar rezultojnë se kanë qenë të dypunësuar dhe deklarimin do duhet ta bëjnë edhe nëse kanë qenë në dy punë, qoftë edhe për një muaj. Pavarësisht se punëdhënësit respektiv në rast se një i punësuar është në dy apo më shumë punë, kanë mbajtur tatimin mbi të ardhurat personale nga pagat dhe shpërblimet, vetë individi në këtë deklarat do bashkoj pagën e një muaj dhe do të rilogarisi tatimin mbi të ardhurën personale duke zbritur dhe tatimin e paguar gjatë atij muaji. Dhe në total, do rilogarisi pastaj për të 12 muaj. Të detyruar janë 88.590 personat. Rivlerësimi i tatimit të paguar për pagat çon automatikisht në rritje të kostove për qytetarët. Si detyrim që ai duhet paguaj deri në datën 30 prill, do jetë diferenca ndërmjet tatimit llogaritur nga pagat dhe shpërblimet nga bashkimi i pagave dhe shpërblimeve me tatimin e paguar gjatë vitit të kalendarik. Për ta bërë më të thjeshtë, të dy punësuarit duhet të bashkojnë të dyja pagat dhe të rilogarisin tatimin përposa atij që kanë paguar për pagat e ndara. Në rast se i dy punësuari ka marrë 60.000 lekë nga njëra punë dhe 30.000 lekë nga puna tjetër, ai ka paguar tatim në muaj 3.900 lekë për pagën e parë pasi e dyta nuk tatohet. Ndërsa me bashkimin e të dyja pagave që ndodh në plotësimin e deklaratës, tatimi rritet, pasi në këtë rast ti duhet të paguash për totalin e pagave që është 90.000 lekë dhe tatimi shkon 7.800 lekë në muaj. Në këtë moment i dy punësuari është i detyruar që të paguajë shtesë, diferencën prej 3.900 lekësh. Praktikisht në vit qytetari si pasojë plotësimit të deklaratës vjetore të ardhurave, do të paguajë për 12 muaj 46.800 lekë shtesë tatim, ndërkohë në rast se ti refuzon të plotësosh deklaratën, do të gjobitesh. Nëse ai nuk dorëzon deklaratën me të dhënat e përpiluara, do marri 5.000 lekë të reja penalitet për mos dorëzim në afat, dhe gjithashtu që nga data 1 maj, që ka mbaruar afati dorëzimit të deklaratës, do t'i dali detyrimi për të paguar, si dhe kamat vonesat dhe interesat, kamat vonesat 0.06% për dit vones dhe 365 dit, dhe interesin që të jetë normën mesatare të Bankës Shqipërisë.